Festivali i këndojmë lirisë, është festival garues, prandaj konkurentët nga të gjitha trevat shqiptare për tre nat me radhë paraqesin këngët dhe vallet e tyre, duke I dhënë hijeshin kësaj skene madhështore, që për qëllim ka shfaqjen e vlerave kulturore dhe tradicionale mbarë shqiptare. Prandaj ju ftoj që të qëndrojmë së bashku deri në fund që të zbulojmë edhe fitusit e festivalit. Në vazhdim, do të sjellim një këngë të interpretuar nga Ramadan Krasniqi dhe grupi, këngë kushtuar Muaj Krasniqit dhe Beqir Gashit. Oh,